Tani, këta fëmi, pasi mbaron shkollën profesionale, zotit Shumani, më pas, çfar? Duhet ta gjejnë vetë punën? Shteti nuk ka më asnjë fuqi, le të themi, tek këta? Shteti e i dorë nga të gjitha përgjegjësitë që duhet të ketë për trajtori. Në çdo vend të botës, Pra, pasi mbaron, që t'jemi më konkret, pasi mbaron shkollën pasi profesionale... Pasi përfundon shkollën profesionale, ky i ri, kjo e re, është në rrugë të madhe. Do bëj vetë për çapje, për të gjetur një vend pune, për të gjetur një streh ku të mund strehohet. Dhe pse janë zbatuar disa programe për, për t'i sistemuar me bonus të strehimit, unë vërej diçka tjetër në, për, në këtë praktikë që ndjekin këto pushteti lokal, bashkit, komunat, që janë shumë strikt në raport me trajtimin e këtyre fëmijëve me bonusin e strehimit. Ja lidhin për 6 muaj dhe 6 muaj lëjnë pa qira, përsëri sepse s'kan për dokumentacionin. Pra i zvarrisin, dhe këta ngelen pjesë e një kontingjenti vulnerabël që mund të bëjmë, domthonë preh situatave të pakëndshme që njerëz kaq bërës mund të shfryzojnë lehtësisht për çdo lloj formesh dhe mënyrash që ata kanë. Dhe kjo është drama që përjetojnë këta fëmijë. Mendoj që ligji i statusit timi që është miratuar në vitin 1996, i cili në të gjitha paragrafet e veta ka pasuron gjitha të drejta dhe detyrimet që ka institucionet shtetërore për të kategori, është një ligj që deri tani nuk ka vepruar. Ka qenë i pasbatueshëm. Të gjithë aktorët politikë bërës dhe të ligjit zbatues që përfshihen në të ligj për ta zbatuar të ligj, kanë qenë indiferent dhe mos kokçarës. Dhe kjo është e pafalshme, domthonë, në Shqipëri që pretendon të antarësohet në bashkinë. Atëherë, në këto kushte, zotit Shumani.